Prindrit e fëmijëve të shkollës në Docmazin, qytetin e Shkodrës, kanë protestuar kundër vendimit bashkisë Shkodër për mbyllur kopshtin e kësaj shkolle duke orientuar për në kopshtet paliqencuara. Prindrit të revoltuar shprehen se nuk kanë mundësi financiare që të paguajnë kopshtet, pasi tashmë këta fëmijë do transferohen në tre kopshte tjera publike ku pagesa është 3000 lekë të reja. Simi këtij komuniteti është se kena fëmijë në shkollë këtu, tash do fëmijët kopshtit si kena këtu, shtëpi kena afër, don më nëse stërpat jo te praksali. Te pyorja, rrëthe për sharkë, në thmini kena grupu këtu se kena shpinë fil, po 100 metrash, 200 metrash, se ku a hali nuk e di, mësusën ne kanë jek, me mësusën s'kena si problem, jena shumë të knashën me ta, e kërkojmë me kam gullë në thmin, i jekum gjithë prej kësa i shkollë, e ilon pa shkollë, ose të ne bjen mësusën këtu, së kërë kena pas vazhdimisht. Kam 30 vjetë që kam fillu me prun fmi, e vazhdaj me prun, Në qovë se fëmijët e djallin temë, se unë kam djallin e djallit të shënkumë. Në ma hekon për e këto, unë dëtërimisht dhëtë heko edhe 4 fëmijë tjerë, se nuk jam në gjenje me njëk. Një është, këtë thotë, unë dje pikrish dje kam folë me drejtoreshen e kopshtit, edhe më folë i jashtë zakonisht keqë, po në korën si se le të i marrin gjithë kush për vedi fjallë të këqia, se më tha që i këtë dëshë. Aja fjalla qaj këtë dush nuk do të ndëtërojnë aja me që u këtë du, unë du me që u projto. Qaj këtë dush, unë du i to. Unë i këtë dëni, te pjorja që banë, unë baj tre qëre kërët më shku, unë që jam, këtë gjenë që jam, unë baj tre qëre kërët. Te dëshmorët e Prishtinës baj prep po një ashtu. Te një tjetër prep gjisha ishte dhe i tjetër e ashtu. Më në janë në dajan edhe me pagesa, si tha kështë zëtë një, unë me pagesë nuk jam gjenje. Unë jam vetën këtë shkollë, kam kalu një pjesë të malë të fëmirisë. Të shkardë koha për me pësjallë dhe djallin. Qërë se na kena fillu, është dashtë me vu një njoftim aty të dera, që nuk pranojmë edhe janë myllë kopshtet. Ndërtjera ata thonë se nuk kanë sjarime se përse është mbyllur kopshti në shkollën do të smazi. A, si sjarim zotën e përre, shkur kena pronë fminë për dore, ja, ku i kena fminë për mrapa këtu rotull, nuk kena kanë thonë, ja, nuk e do të ishe në filan vend me dytërim. Në du të me konë sklever, jo me konë shqiptar, po me konë sklever, mos me nabon këtë lujë. Kopshtet tjera janë me pagesë. Gjatë që dikush ka mundësi, dikush nuk ka mundësi për me pagu. Onë si prind kërkoj kryetarës bashkisë, Voltana Ademi, për mos me namyllë kopshtin edhe me nasjel edukatorin që ka kënë këto. Pasja e edukatore është shumë e mirë edhe ne si prind nuk kënë asë një ankesë për te. Ata kërkoj që të hapet kopshti dhe cilin edukatorin që ja kanë hequr. Kopshti shkollës në Docmazi ka 55 vite funksionim dhe mbyllja ti do sillte edhe mbylljen e shkollës, pasi është ky kopsht që furnizon me fëmijë shkollën.